Sipas Bankës Botërore, standardi i jetesës në veri është dy herë më i lartë se sa standardi i jetesës qytetarëve në jug. Pra ne po paguajmë për kosto politike, jo për arsye sociale dhe ekonomike. Dhe unë nuk e kuptoj pse duhet me bo këtë pagesë kur e dim që për rrymen që e qojmë si shteti Kosovës në veri, inkason një kompani e Serbisë atje. Pra nuk është i qytetarët serbë, ne atë rajan nuk paguin, ata paguin rrymen. Rrymen e marrin për Kosovës, e paret ja japin kompanisë shtetërore të Serbisë për rrymen që e marrin për Kosovës. Pra dy fesh është fitimi. Ne edhe paguin, edhe ato pare i merë Serbia. Pra se edhe qytetarët serb paguin dhe ato pare i merë Serbia. Kjo është një gjendje në të cilën po e ndodhë. Tash, kemi bo marrëveshje në 2015, njën 2013 dhe njën 2015 me Serbinë për çështjen e energjisë. Përveç probleme shumë të mëdha që i ka kjo marrëveshje, ajo nuk po zbatohet në të vetmen pikë ku ka pak përfitim Kosova, e që është kjo çështja e faturave të vereut. Dëgjova kryeministrin më herët, tha, keni drejt, shumë mirë që po bëhet kjo temë, edhe tha, na duhet më jap fund. Kur, me cilën datë dhe me cilin moment politik dhe me cilin instrument politik. Apo, edhe kjo, sikur se plot çështje tjera që po shtyhen në raportin me Serbinë, që është edhe çështja ushtrisë e tjera, do të rregullohen me këtë marrëveshje e fundit mes Kosovës dhe Serbisë, e cila do të jetë hala më e dëmshme se sa marrëveshjet paraprake. Tash një përpiqesh me terminologji dhe me argumente politike, ekonomike, apo të energjisë të trajtosh një çështje politike, si që është çështja e veriut, është sikur një diagnozë të provosh të një smundje, të diagnostifikosh korrekte, por të japësh trajtim të gabuar, qoftë me qëllim, qoftë pa qëllim. Tash unë nuk di këtu cila është ideja e interpelancës, nëse qëllimi është thjesht të kërkohet që të ndalet kjo, atë do duhet të ofrojë një alternativë. Nuk besoj që qeveria nuk është e gatshme që të dëgjojë cilat do të mund të ishin alternativat që kjo çështje të zgjidhet dhe të mos rëndohen as konsumatorët në mënyrë drejtë për drejtë, por as qytetarët, taksapaguesit e kësaj republike në mënyrë të kësaj siç është duke u bë pagesa me vendim qeverisë nga 1 milion euro në muaj.